pse i le të flasin në këtë mënyrë, o Krizi? Pse i le të flasin në këtë mënyrë, o Krizi? Mua ka dy ditë që s'më flet fare erë. Amali, ça ke me mu? As një s'kesh të një, besoj. Se kesh me këto. Se ke dy ditë që s'më flet. Unë? Apo kështu ndikohesh ti? Se di, s'mu ki afru. As ti mu. Okej, ka konë diçka e përbashkët. Ça të them? Wallaj, asgjë s'ka për... Se s'po përmend emrin e të rinjve, a kupton? Mos ke majtë në i kangë dhe gjë, dhe në ma. Mos ke knu në gjerë, mos ke kemi i vogël. Mos ke knu. Me kë? Të dua me qetësi, me dashuri, ti do më ndihmosh që të fitoj, oj Monika, o, E ça fitova? oj. Nuk e di ça do me fitu. Do me fitu çmimin, do me fitu, se lek s'ke nevojë ti, se ke lek. He? Dhjetëshen e hoqe kontratën. E prishe. Po ma ka premtu bosja ma. Është bosa. Ma ka premtu bosja dhjetëshen. Është bosa. Që ta dish. E di. Për nej, kjo është tamam bosja. Ajo është. Është normale ma. Prandaj rrim ato. Jo, kjo do vendosin kur do rrinë me ty e si do rrinë. Po. Dhe mos mu afru. Po për ty? A do me të nimu në lojë unë ty Ore tani, ti. tani? Po ti? Tani, tani në lojë, a do me të nimu? A do me të nimu? Jo. Unë do të them Jo. që ti do Jo. lush menç. Jo. Mos luj menç, po hajde mu afro, edhe Ty? fol taman për Inter, Ty? Calzone, ça janë këto? Ty? Po jam Rogerti tjetër, s'jam ai Rogerti që të ka fy tani. A e din? Që ta dish? Jo, po. Ça? Po ja, kështu pra është. Ik se na për, ik se na bezdise, hajde. Ai është ma burrë se ti pra. Njaj, që erdha këtu, duke mos i dhanë dorën, dhe në fakt, s'kisha asnjë gja me te, a kupton? U turra, pa drejt, a kupton, e figuratova në një mënyrë sikur bebe, që ai nuk asht bebe, e pranova, i thash më fal, dhe njaj burrë tregoi zemër, se isha tu e lan lojën unë dje. Ça thua? Pyte! Ça thua? Kur të ulesh, Mos. kur të ulesh, do të tregojmë. Prej atij të kemi këtu në ty. Shif, një e Gersterken. Njësh dysh nuk e di se kush është. Po nejta këtu ma shumë se i muj, do të tregoj pastaj se kush kam qejf unë që të jetë njëshi e dyshi. Po se ti je treshja ajo është e ditun fratello. Noshta unë pesa se Brikena meriton katrën. S'bohet llaf. Noshta unë pesa, do zoti japin i pestë, këta të tjerët duhet me luftu. Njëshi dyshi nuk e di për momentin. Treshi, Do bëj namin unë për me dalë ti treshi, namin do bëj me vota, namin. Katra Brikena meriton, po diti me lujtë se asnjë gja s'është e sigurt. U po harrova, kena dhe Senaldo ma pesa, kështu që unë dal jashtë lo. Gjashta unë ma, se unë më pëlqen numri.